Përshëndetje miqë dhe mirë se erdhët në këtë video, jeni live me Odetën. Ditën e sotme, unë dua të ndaj me ju një histori dhe do udhëtojmë shumë larg. Do shkojmë në Shtetet Bashkuara të Amerikës, do lidhemi me Ana Jaharm nga Tepelena, e cila ka shumë vite që është larguar nga Shqipëria. Ajo do ndaj me ne një histori dhe është në kërkim të një familje nga Kosova, familia Shala nga Peja, ku në luftën e Kosovës i 1999, ajo hapi derën e shtëpis, i mbajti për 6 muaj dhe fatkesish ka shkëputur kontaktet. Do e ftoj Anën për t'i hapur një dritare dhe për të folur me ta. Ana, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje, Odeta, Ana Bostoni, nga USA. Nuk e di sa është ora aty, këtu ka ardhur darka. Këtu është ora 4:30. Në bas ditës koha e kafes për deve shqiptarë. E dashurana, më ke telefonuar për të ndarë një histori këtu live me Odetën, një histori që i përket shumë vite para, viti 1999, kur ka qënë lufta e Kosovës dhe ti ka hapur derën për një familje shqiptarësh. Në ratë parë, Odeta, dua të të falenderoj për pranimin që më bashkuat me tregimet e gjithë shqiptarëve, sepse ti e vetmja dritare që je në dritare të shqiptarëve në Australia dhe në Amerikë. Dhe kjo është një krenari për neve që na mbështesni, sepse na mungon një Shqipëri e vogël. Atëhere, do të them pse e kërkova këtë gjë, sepse unë në 90 shkova në Tiranë bashkë si gjithë të tjerët, atëherë kur u bua ajo rrëmuja. Po. Shqiptari gjithmonë me luftë dhe sakrificë. Luftë dhe sakrificë kudo që vete. Shkuam atje si emigrantë, kishim problem dhe se dhe Shqipëria në ato kohë ishte shumë pa përballueshme, sepse nuk dije ku po shkoje, po lufta na bëri që të shkonim në Tiranë. Unë jam martuar në Vlorë, bijam nga Tepelena dhe emri nuk e kam Ana Tepelena, po e kam Ana Jahaj. Ana Jahaj? Ana Jahaj, po. Burin e kam Vlonjat. Dhe e mbajta këtë emër Ana Tepelena sepse e dua vendin tim, atë jam patriote dhe nuk ka shansi që unë të mos jem në zëmërën e tia. Të mungon Shqipëria, të mungon Shqipëria. Më mungon shumë, më mungon shumë. Sa vite keni aty në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Unë, Odeta, kam 25 vjetë. O, 25 vite. Në të treja luftat i kam kalua në Shqipëri dhe luftën e Enverit, sepse atë komunizmë ka qenë shumë i vështirë, dhe unë kam patur ëndër të vija në Amerikë, ose të shkoja kudo, por luftova deri sa mora atë që unë desha dhe bëra atë që ishte me mira për fëmijët e mi. Në 98 u bë lufta e Kosovës dhe në 97 në Tiranë edhe në lufta i bëm njëri me tjetër, në Tiranë e na shikojnë si rebelat e Vlorës. Vërtet. Me një sy tjetër dhe fëmijët e mi qani me lodë dhe nuk i përbaloni do të këtë shikim dhe këtë vlerësim. Po hajde, mo thash, do të kaloj dhe këta. Kur u bëvë, a i eksodi anjeve në Durës, mora rrugën me dy fëmijë vegjël me burrin, edhe thash, do të provoj se s'dihet, Amerikës e kishe akoma në plan, po e kishe apo se di se kur. Unë isëm shkuam në traget, me dy fëmijët e vegjel, me burin, dhe sa zbritëm, disa refugjatë në thanë, mos shkoni, sepse në anje ata ju presin gishta, dhe ju hedhi në derë. Historira të të mërshme o dhe ta. E kuptoj. Dhe, thash mu Jana, ku po shkon, ku shme dëmshurësh, dashuria e familjes, apo është hidhesh në derë. Dhe ta jam këthuje duke qalë, ju këthujem, fëmijë të shgënjënë, sepse e dini, sepse emigrantë të parë ishte shumë vështirë, u këtheva në shpi, bajta fëmijë të afërën, bajta burrin, dhe tash, kush e di se qa bje për mua.
Kur hedhi lufta e Kosovës, po, kisha një dhomë, një kuzhinë dhe një korridor të madh. Unë në Shqipëri kam qenë në Faturinë, te këmbi lojnave të rrugë Elbasanit. Po. Prisim biletën. Më mbrapa, kam kisha një dyqan të rrugë Elbasanit, është akoma më duke taj dyqanit, dyqani luleve. Ah, po, të rrugë Elbasanit ka disa dyqane që shesi lule. Pa majtë shkova një maj, është katin e para, ishtë poshtë. Po. Edhe duke pa në televizor, të është shimë fëmi i dhamë i mami, si kur t'i marim, ne venshim luft për vete, sa gjunaf, sa gjunaf, ajtë më tha se për hirtë fëmive, po, po e bëj. Në televizor, janë këta. Okej. Okay. Rastës si të dyqani, më vinë kryzotria nga Kosova, me dy fëmijët edhe me gruan. Përshëndetje. Më tha mua, ka ndonjë njëri ta që mundet më ndimoj ta se jam në rrugë, dhe nuk po gjej dot nga të shpojnë? Dhe gjoj i thash, ti ke gjetu njëri unë e durë, dhe pse unë nuk kam mundësit e dura, po unë do të pres me misjelje dhe do të pranoj shpintimje, sepse në dhe parë duham fëmija që të bëj mirë në rrugën e migrinit. Tha, ta bëvë zotin barë ojcuc, më tha. Ta bëvë zotin barë ojcuc, tha. Edhe unë pa mu tre mu qepi ku ashtu si Ana Labria, si Labe. I mora, për rruga Elbasani, tu kam patu shpinë, rruga Alideni, palati 70, dhe isha një nën e lumtur, po jo e pasur. Kur i pan fëmijit, o mami, na more gjithë se mos na i bën të fshetë, pashu, po ju kishi dëshirë, edhe i pranova. I pranova odeta, po sa u njoha dhe deri sa mbaruan detyrat e tyre, Zoti ojcus ta bëftë mbarë. Zoti kush e di se ku do të ta bëjmë mbarë. Për Zotin odeta nuk e dija se ku do ma shpërblente Zoti. Sepse prindit e mi më mësonin, bëj mirë, hidhe në det, hidhe në lumë, bi mos u dëshpëro. Edhe unë e ruajta, kam patur një familje shumë të mirë, kam patur një familje, do më thënë, patriotike, dhe me vlera shumë të mëdhaja, si atëre Labëria. Bajtëm, i mora ku ishte me gjagja në qadrë atje, dhe më tha, ne jemi dy fëmijë, tha, kemi, kam venusën, tha, po gjaje do t'i lëktu, tha. Okej, thash, odeta, dhe pse ishja ngusht, doja më odeta që të bëja mirësi, sepse ku vjena një familje që bën mirësi, do edhe ti dhe. E kuptoj, e kuptoj. Do të atim, nga bim, ku shkojim dhe qa do presim. E vërtet, a i vit ka që një vështirë në fakt, sepse një numër shumë i lartë i shqiptarve nga Kosova për t'i shpëtuar luftës bërritë në Shqipërinë, në të gjitha qytetet, dhe kërkonin ndihmë tek familjet shqiptare që të strehoheshin, sepse realisht vinin nga lufta, nuk ishin lekë për të kapur qofë dhe hotel, kështu që ti, si një pjesë e mirë shqiptarve, edhe pse s'ke patur vend në shtëpi, zemrën e madhe dhe e ke hapur derën, i ke pranuar. Jo, unë e mora sepse këthoshin a i njeriu që ka dy këmë, ankohet u si ki dotë. Dhe i tha i tjetëri, pa shikoha tjetëja, i s'kishe njërin këmë, dhe tha, ki kujdesor burë, tha se kam keqë. E qartë. Dhe kur rritë nga një familje, me dashuri, me patriot, dhe me dhëmshuri, vërtet do marrësha të atyre. Vajtëm dhe morëm, me dy fëmijët, a i kishte... Kujtë që i vendosur në Tiranë? Në qëfar kampis, atere dhe bashkia e qytetit Tiranës në atë kohë bëri një kamp që i stemoj, përdori këto shkollat me sambaj mëntun? Ku kanë qenë ato firmat piratimale, se kam dhe vite, kuptam? Po, aty kanë qenë strehuar. Po, aty të gjithë dhe në për familje rini shumë veta, po ata ishin të rinjë dhe thoshin jemi 25 veta brënda, të lutë e në andimonë. Edhe me edhi që zoti, me edhi shumë keqë, shkojta i mora, kishin shkatrua zdo gjë,
dhe thash atje ku do ha un do hani dhe juve, atje ku do gatuaj un brema i cuc, se cuc toshe, brema i cuc, zoti të ndimoft dhe do na kujtosh. Mua odeta tani e kuptova ku vajta kule vajni grante në Amerikë dhe thash mos keni me rak, atë që kemi bashk, atë do gatuajnë bashk, atë do të ndajnë e juve. Dhe, ata ishin ata ish... një qifti me sa fëmi? Ishte bure grua dhe dy gocat. Dy vajza, po. Po? Po. Dhe më tha mua, sa të kesh njëve këtu, në do vim të të ndimojmë të biznesi, jo, të rruga Elbasanit. A, që dhe të punoni, të ndimoni. Dhe të punoni. Dëgjoj, thash, ku vjen miku në shtëpi, se ishin dhe të traditave. Kur vjen miku në shtëpi nuk punon, unë e kam marrë përsi për këtë gjë. Jo i gru për kryt ati, për kryt të këtia, nejse, unë më qësuam shumë, o deda. Unë më qësuam shumë. Unë më qësuam shumë, e mirja të gocën, e qoja të lullet, atje sa e rrinë të shoqërosh, sepse më kujton të familjen time, më kujton të jetën time për para, dhe njeriu duhet të di se qa po bërë. Ana, të lutem, unë duhet të pyes tani, si quesh qifti dhe nga cili vëndi Kosovës vinin ata? Qifti quesh Haxhi Shala. Haxhi? Shala. Shala. Po gruaja, të kujtohet emri? Nazmije Shala. Sa vjeç kanë qenë ato kohë, pra përsisht? Të rinj? Të rinj, ishin të rinj, rreth 30-ave. Po vajza sa i kishin ato kohë? Resmi, vajza ishte 7 vjeqe dhe tjetra ishte 5 vjeqe. Nga cili vëndi Kosovës vinte Haxhi Shala dhe Nazmije Shala? Nga Peja e Kosovës. Nga Peja e Kosovës. Po? Dhe ndonjëm, u miqësuam shumë, u gëzuam shumë, a i shdo ditë qante, sepse ishte një djalë i ri, ishte shkatruar çdo gjë, ashtu siç e shkatruam dhe neve, sepse e vërtet. Kur ikën ai vend, na familja kishte dy xhaxhalla në Gjermani. Po, që ti kujton. Ishte dy xhaxhalla. Ti kujton nga bisedat që ke bër. Po. Kishte edhe babai në Tiranë, aty mbrapa e shkolla një maj, po mbrapa, futeshte tunelin e mbrapa. Edhe më thoshte mua, Ana, nuk e di se ku do mërgoj, thoshte, po juve nuk do t'u harroj, thoshte, dhe nuk e di se si do lidhemi, atëherë s'kishte telefona. E qartë, e qartë. As fotografisë bëjshim asin gjithë, jesh bëni mirësi dhe zoti të jap ka shumë forcë. Ana, sa qëndruan të këty, sa i mbajte ti qiftin nga Kosova? Unë i mbajta 6 muaj. Deri sa mbaroj lufta? Deri sa mbaroj lufta, po. Në këto 6 muaj, çfarë kujton? Çfarë momente shkujton nga çifti? E di çka kujtoi, Odeta, kujtoi veten time këtu, sepse kur hedha në fillim, gjeja një stëhuaj vërdall dhe nuk më busqeshte njëri. Nuk më, sepse ishin tuaj dhe anglisht e neve nuk e dinim se mësonim rusisht. E qartë. Dhe këtë të falenderoj shumë, sepse kam qenë disa emisione dhe më kanë dhënë mundësi që të shprehem dhe të them atë që duhet të them. Edhe kësa vinin të shpia, busqeshnin, me i vinë dorën në sotë dhe përshin, e cëj motër, mosu më mërzit, kush e di ku ta bën zotin ba në tek neve. Dhe odita nuk u trëma as njëherë. Nuk u deta. Nuk u trëma sepse e dija se qa po bëja. Edhe koha u bë lufta tek neve, u bë lufta me njëri tjetrin, vran vllajn vllan, dhe kishin frikë të njëri tjetri, pa pritma si, kur i ku tha, unë tha, nuk të arroj, tha, nuk e di dhe mundet që këpotemi, tha, po, do vi koha që do lidhemi, dhe vërtet, se kush e di se si e ka patur halë, pasaj një rika. E kuptoj, ti i ke mbajtur 6 muaj, dhe nuk jam pak, i ke mbajtur sa erdhë në Shqipëri, dhe deri momenti që mbaroj lufta dhe ata u këthyen sërisht në pej. Dua të pyes dhe një detaj... Me të gjitha. Me të gjitha, po, i ka apur dhe në shpisa, ata aty kanë jetuar. Ndërko, bashkëshorti, fëmijet e pritën shumë mirë se ta kërkuan të gjë. Besoj që dhe bashkëshorti ka shumë prokë sa i gjëje, këti gjesti human.
Do bëj pak shaka o dhe tanë. Bashoti është Vlonjat. Po? Po unë jam të Pelense, jemi që të dy labë. Më thot mua, s'kam sa të bëjtë o cengën që i këzënin më shumë nga unë. Dëgjo, ne gratë e kemi këtë, edhe unë jam nga Skrapari, edhe ne gratë nga Skrapari jemi pak kështu, e ngrem zërin më shumë se ç'duhet, por në thelbi jemi të mirë, aman. Shiko, neve e ngrem zërin dhe unë të djekë shumë, dhe ta kam shumë respekt, sepse je vjetë nga person që bashkon njërzit, që kanë më shumë vlera, fëmijët, prindrit, që këto njërzit basës i quajnë vlera, po unë i quajnë vlera dhe s'ka vlera, s'paraja, s'pasurinja. Kur ata u larguan për në pej, do më thënë, sa herë komunikuat më pas? Më pas, dy herë si duket ata do i kënë qënë të kushërinë, se më mbrapa kamajtu të shpite tyre dhe u shkëputu një ljetë. Po komunikimin si e keni mbajtur? Me letra, me telefon? Me letra. Me letra, u kanë dërguar letër? Po, tek shpia e vlezve të ti, kam shumë vlezve në posh, dhe kam dëshirë, thoshe, të vishë dhe të hashë nga ato bërejtë që bojmë një dhe, thoshe. I tash, Zoti Haji, ti ti e shmise, ishte i ri, tjeni mirë me familjen, neve thashe kemi luftën nga brënda, nuk e kemi me juve, ju e va bërin sërbi, neve e bëm vetë. Dhe ishte shumë pozitivo të ta. Ndërko, duat të pjus pak e dashurana, në momenti që ata ikën dhe ju dërgoan letrën e parë, qëfar u shkruanin atë letër? Të kujtoj dhe një detaj, dhe më dhe nishim në pej, apo kishin emigruar në vëndet e bëhes? Ata thoshin, neve thosh jemi akoma në fazat e para. Po? Në ashtë ditë, motër gjithë mund shkruanin motërana. Motërana? Motërana. Neve nuk e shkelin bukën. Por, na beso për halet që kemi, sepse nuk kemi reguluar dhe nuk e dim se ku kemi njerëzit. E përtet, Kosova ka kaluar një moment shumë të vështirë, për posë që kur u këthyën, gjithë shka ishte shkatëruar nga lufta, shtëpit u adogjën, bitë gjitha ta humbën dhe njerë shumë të dashur, që edhe sot e kësaj dite i kanë të humbur, që zdi e qëfar kanë dodhur, që janë vrarë dhe gjatë luftës, por edhe e periuda që u këthy në Kosovë, sa u lidhën kontaktet me familje, sepse nuk dini ku ishin, kështu që e mirë kuptushme është kjo pjesë, besoj, kura i të shkruan dhe që nuk dim se ku jemi. Dhe ta, ata ishin të vrarë dy herë të vrarë, sepse shtëpit ishin të shkatruara, telefonata nuk ishin, lidhje me familje nuk ishin, por vetë një gjë që një njëri u kure shikon që është në gremin, duhet t'i apë shdorë, se vjen koha dhe ta shpërblen tjetëri me mirësi dhe t'jep Zoti atë që ti kërkon. Kështu që unë mora mirësin nga ti, pa ndaj e përra mora mirësin, bas 6 muri që i kuaj, ua me edhe një letër nga shkolla e gocës, Ismail Qemali, fitoj konkursin një nga nxënësit më të mira në Shqipëri. Dhe më ngelli me dhe ku ti thoshtja që ta fanderoja. Edhe vi në shpi me atë letrën, dhe u them fëmive më përqapojnë, thonë, oma, që nga po bëremi në këtë botë ashtë përblenë Zoti. Dhe unë besoj se atë urimin e kam nga i 6 muaj në basë o dhe ta. Urimin që të dhatë shifti nga Kosova, që besoj e kam bërë në shpirt, urimin da i keje, familjes tënde. E kam bërë në shpirt. Edhe thash, dashka një dritë jeshile për neve, se dhe ne emigrantë ishim, se nuk ishim të pasur, shkatruam nga shdo gjë o dhe ta. E përte, e përte. Dhe shumë e vështirë, u që e kam kalua, ti ku të regon të regimjet, ku sua për halet e njëze, unë qaj dhe them, në emisionin e Odetës më lini, një gjusë more të gjoj dhe qaj, sepse e kam kaluar vetë. Kuptoj, kuptoj. Sepse nuk është shumë kolaj. Ndërko, duat të pjus disa detaje, nëse ti kujton gjithmon për qifti nga Kosova, që dhe kylajvi me Odetën, ne ti japim më shumë detaje dhe me shpresën që a i mund të ndjegi këtë video, sepse sot Haxhiu dhe Nazmia, atere kanë qënë 30, sot i bjet jenë 50. Gocat janë rritur, kështu që normalisht kanë kaluar shumë vite dhe
Prandaj ti kërkon në këtë live që ti gjesh dhe të kesh kontakte, të ruash miqësin, sepse e kujton atë vit, e kujton në 99-ën. O, dita, atëri ishte, dhe për një ditë ata ishte një vit shumë i mbushur me hale, me probleme, me të gjitha si Shqipëria, Kosovës dhe neve. Edhe na një në thoshte buri, po e të me gru thoshte se ai zotria ka ardhë për të, ka ardhë për qetsua. Se ta një shpia ka hale, ka fjale, ka mua bete. Pa tjetër. Edhe, ata fëmijit më përqafoni, nuk e di, do jenë, ta një janë të rritur ato. Gozat, po, sigurisht të rritura. Goza bionde, me flok, kështë të shkurtra, edhe shumë të edukuara, dhe më shikoni në këshu, sepse kishte mërë mali për familjet e tyre, për dashurin e gjyshit, të gjyshjes, të gjagjalarve dhe, detyrimisht, po i more përsi për do të përgjigjesh njerëzve. Pa tjetër. Por ndërko, kujton në një detaj, ju kanë të reguar për jetën që bënin ata në pej, qa pune bënin? Gjithmonë më thoshi, ata ishin tja 30 vjeç. Të ri, ne i thoshte fjala edhe e gjyshit le babajt, po edhe e gjyshit bëhet liqë. E kuptoj. Dhe nuk u zonë njëri që të ngrëri fëmrazarin, të dali për para familjes, për para babajt ose nanës. Neve i marim, thoshte, brënda për brënda familjes njërzit, thoshte, të dashurën ose guan, nuk largojmë nga familja, sepse duam traditat. E kuptoj. Po, ju në Shqipëri, thoshte, jeni njës me pushtet, po më thënë që jemi. Jo e meni situatën dorë kurse në Kosovë, jemi shumë brapa, më thoshte. Do me thënë, dhe djaliria i. E qartë, e qartë. Ata fëmijët shikoni dhe qeshni, dhe thoshi, babi, nuk më thoshin ana, po më thoshin oj gru. Oj gru. Oj gru, oj gru. Thoshte, ne në Kosovë, thoshte, kemi shumë të mbyllur ato pozicionet tona, nuk mund të rrëmë. Flasin, nuk duhet të dalim, nuk duhet të flasë këtu e kobet e 25-26 vjetë. Po, kone luftës. E dhe a i bënde ligji, bënde ligji. Ndërko, unë besoj që kur ata kanë qënë në shtëpinë tënde në atë periudhë që ti i ke strehuar, ata dhe familjen e kishin në Tiranë, që vinin dhe i takonin. Po, familjen kishin gjyshe, po i kishin një palatë në tutje, se për ti e di, palatët të asuj të rrugali demi që janë ratë palatët, edhe më thoshte, ajde se gjyshja jonë, thoshte ka gatuar ashure sotë. Më mblidhi, po, ke pa asysha tere, mua më qoni në qoshet, se ishje, para ta ishje një shpëtim jetë. E qartë, besoj. Se pe mësuam shumë, thoshin, pam shumë dhe neve nuk e shkenim atje ku hanë, jemi shumë i njozë dhe do gjithmonë e kishin këto dhe përja them, thoshte, do kishja dëshirë që të mbanim këtë shoqëri, sepse kam thuar shumë, kam dëgjuar shumë dhe më pëlqen të ndryshoja ambientet nga një kulturë tjetër, sidomos kulturë e Vlorës dhe të Pelenës. E qartë, tradita që sillni ti ju si familje. Ndërkohë që unë dua t'i përsëris dhe njëherë të dhënat, Haxhi Shala dhe bashortja e tij Nazmije Shala nga Peja e Kosovës, që kërkohen sot nga ty e dashurana, që në kohën e luftës në vitin 1999 ti i ke strehuar për 6 muaj në shtëpi dhe më pas kur mbaroi lufta ata u rikthyen në Pej, ju i humbët kontaktet dhe pas kaq shumë vitesh, 26 vitesh, ti kërkohen ti gjesh dhe të rilidhësh kontaktet. Nëse Haxhiu dhe Nazmija që i kanë kaluar të 50-at në llogaritë që bëjmë ne, e ndjekin këtë video, që besoj do emocionohen shumë kur të shikojnë, se dhe ti ke ndryshuar, se dhe ti ke qenë re atëre. Po dhe una qik me madhe, dhe me thëm një 10 që me madhe, po ishja rapere. Edhe sot jere. Falemderi. Qëfar të ju thoshe, e dashur Ana, qiftit Shala, Haxhi dhe Nazmijes?
Zotit Haxhi dhe Nazmi Eshala, unë do t'i thosha dhe pse jam emërguar prej 25 vite në Shtetet Bashkuara të Amerikës, do doja që njerëzit e mirë nuk i harrojmë dhe kemi kujtime të përbashkëta, a i mëson të nga neve, neve mësonim nga ata që ishin emigrant. Dhe duhet të mbajmë njëri tjetrin, mos harrojmë kur, sepse jeta është shumë e shkurtër dhe mua më kam bërë mirë këtu dhe kam kaluar vetë dhe ndjej shumë. Të bëjmë ca thashe fene si që bënim në ato kora. Zoti Haxhi. E uroj me zemër që ai ta dëgjoj këtë video, këtë mesazh ti përcolle, por dua edhe një pyetje të bëj për pjesën e çiftit të Haxhi Shala dhe Nazmi Shala. Momenti i ndarjes besoj ka qenë pak i dhimbshëm, sepse ata u bën pjesë të familjes, familjes tuaj. Është vërtet Odeta, sepse ne vilabot jemi mësuar me zhurmë, jemi mësuar të këndojmë, të kërcejmë, dhe fukarallëkun e kalonim me humor, kalonim me një i tjetë, e thoshim të tërë janë njësoj, e këshu që kujtime atë atia ishin, o, më i gru, të na mungosh, më i cucë, më falë, më i cucë, do na mungosh, do na mungosh, unë vërtet, unë djeva shumë keqë, edhe thashë, nuk jam pishmën për asë gjithë që, për asë një gjithë që ka bërë, sepse dhurova, në momentet më të vështira që kishin ata, dhurova dashurin dhe i mbështeta, ashtu si që edhe dhe unë këtu në Amerikë, dhe më mbështetën, dhe më mbajtën, më dhuruan, se njëri u ka nevoj momentet e para që vjen në një vënd i larkët. E dashurana, unë uroj me shpirt që çifti Shala të reagoj, kur ta shikoj këtë video në momenti që unë të hapë në kanalin në tim në YouTube, që të rilidhësh kontaktet, por duam të pyes pak për jetën që bën në Amerikë. Po shikojmë brapa dritares, një pamje shumë të bukur të Bostonit. Po, është apartamenti im ku jetoj. Si është jeta aty në Shtetet Bashkuara të Amerikës? Sepse ne shqiptarët, ndjesia e ne shqiptarve, unë kam qenë në Amerikë, kam ardhur, kam qëndruar pak ditë, më duket si kura... Të bëra dhe një kërkes, o dhe ta ke mundësi të takojemi, kur të vjerë... Të kam bërë një kërkes të me të shirë. Tani ti jemi... Kur edhe. Ti jemi kesha ime dhe kur të bëj udhëtimin e dytë aty, do të telefonoj. Unë me ty të kam dashu me kënajsi, sepse meriton, o dhe ta, meriton, sepse ka shumë njërës, por janë të rallë si ty janë. Të falenderoj, sinqerisht. Por ne të paktën, në Shqipëri e shikojmë Amerikën si kur punohet ditë e natë aty. Dhe gjo, dhe ta. Amerika në ratë parë ka ligjin. Ka pus patë e ligjë, Amerikani nuk do familje sa do ligjë, sepse është një vënd që ka 400 milion veta nga të gjitha bota dhe ajo e mba. Vërtet, është e bukur Amerika, po jo ashtu si që thuet. Sepse të vishë këtu, ndryshon kultura, ndryshon regula, ndryshon njeta, nuk është ai që vërtet sa e shikon. Të bukurat, unë kam dash 5 vjetë, të ambientoshja, që unë së dhe anglishtë, po më mësua kalamajtë, sepse fëmijët e dini, goca, dini të 5 gjithë uaj, dhe kam hargën me një mështetje shumë të madhë. Një rrasë do të tregojo dhe ta. Po. Vitin e parë, mora makinën. Po makinën e re, ku kishin parë makinën atere, dhe ta, si shte makinën atere, të mashë, të mirë të groja një makinë, do të gjukonim. E, vërtet. Edhe mora makinën, takëzosh, unë shkova në një vënd që ishte 2 orë larko dhe ta. Nuk e dhja se ku ishte. Po? Policia më vinde në mbrapa, po së dhja se ku po shkonte. A i vinde mas meje. Më dombë një 2-3 makinat policis kësho. Po? Stop, më tha mua, unë me shënja se nuk dhja dhe hali o dhe ta të bën shumë. E vërtet? Shumë. Ma bën me shënja, kësho që ti... Duhë ndalosh. Telefonë, të ndalosh. O, dhe ta, po ku dinim një atërë, dhe ta të ndalonim dhe po. Po halit të buka, dhe ta shumë të fort.
dhe jam krenar. Poli gocën në telefon dhe i thot, mami, jëtë kështu, kështu. Thot, ka jeku, ka bajtu dyrë lagë në një shtetë gjë. Në Tenerike, e dhe na thot fol me gocën, mami, nuk e kupton, atërë më kishë dhek dhe baba, mua, isha me zeza, po ata nuk e kuptojnë zezat. E qartë. Edhe më tha, mami, ti ke bajtu dyrë lagë nga... nga Bosoni, qyqja mu janë, a thash, qatë bëjnë. Ajo, thash, të rëmbur, tha, tha, nuk të gacmojnë, dhe ta, po si gacmojnë. A ta të marina mbra, pa ku të dashti. Po pasaj, unë se ishja aj që rebele, si shto është i Tirana, jeshtë se ishja grua dhe mbajtë shumë pozicion, shumë edukat, ka shumë edukat. Këtu, s'ka me policin që të hash, që e tjetë që jam unë. U morë në telefon prap goca, më tha mami, do të shoqërojnë ata, makinën do të abjenë ata, dhe me makinë policijë, unë ishë dhe galatë. A, u këtëve në shpi. Ka pardisur unë makinë policijë, qëj që atashë, jo mami mosu trëmp, edhe, o dhe ta, më thanë, i thoj mamit, më thanë, mos të shqetësohet. E që artë. Që sa kisha unë dy muaj, dhe këtë o dhe ta unë e kam patu në mund, dhe kam ecur, me një forcë të madhe që atër ishte fillimi ku erdhëm ne odeta. Pa tani shumë kollaj, unë të gjej punën të vishtin, të gjej shtëpin, të qoj, sepse fillimi do 3-4 vjetë që tam regulosh. Dhe, unë... Fillimi ka qenë i vështirë, por gjithësi duke që ja keni dalë, ja keni dalë. Unë jam krenare, sepse atë që desha moralizua, pashtë nga ato urimet e aty, kosovare, që dhe ata zoti do jenë Gjermania në Angli, sepse kulje i vendosë bënë gjithë qka. Tani jemi regulua, por asë njerë, vëndi parë është Shqipëria, vëndi dytë është Amerika për mua o dhe ta. Kam sua shumë, kam pa shumë, unë dhe ta kam bajtu në 60 vëndet botës. O, oh, paske, u dhëtuar shumë. Më përqenë, sepse dhe utimi është një nga... është një shkollë më vetë. Po, është e vërtet. Jo, sepse unë jam e pasur, po punën që ka goca, vete në për botë, edhe mami, mami si, këshu, ato të përgdhelurat. Edhe më ka marë, por si Shqipëria nuk ka, dhe ta unë e dua Shqipërinë dhe e pres me padurim, të vi një koj të kthehemi, të mobilizohemi dhe fëmija im, të dy fëmijë të kam e shkollat larta, i kam një për politik dhe një kam për kriminalistik. Dua të vi në Shqipëri, të kthehemi dhe këtë pun që bëjmë këtu, ta... Bëni Shqipëri. Japim në vëndin tonë, në vlorën timi, në tepelen timi që unë nuk kam në si Shqipëria si vlorë, në asë një vënd botës. E qartë, e kuptoj, e kuptoj. Por... Mundësia është këtu, dhe ta, këtu është mundësia, kush është i Zoti, këtu do regu, do sakrificë, po je i Zoti, këtu s'ka asë mi kasë shokë. Unë dua që t'i japësh një mesazh për të gjithë shqiptarët që jetojnë këtu dhe kanë ëndra dhe ata që të lëvizin. Ju besoj keni marrë vesh informacionet që një pjesë e mirë shqiptarëve kanë emigruar, numri i popullsisë është ulur shumë në vendin tonë. Po, detash shumë e vërtet, dhe do të thosh ja bashkë atë detar dhe ta. Bashkë shqiptarëve, ku do që janë? Unë jam një aktiviste për 25 vjetësh këtu dhe jam në diasporën e emigrantve, të doja të thoshja, të dashu bashka detarë, të dashu motra dhe vleza. Shqipëria është jashtë ku më i rehatëshëm se çdo kush. Të kthehemi, të punojmë për veten tonë, dhe mos jemi shërbëtor të tjetrit në përbotë. Dhe besoj se shqiptarët që janë jashtë adeut më kuptojnë, sepse e theme shpirt dhe me zëmër këtë kthirje. E qartë, falenderoj Ana për këtë mesazh që përcolle dhe po shkojmë drejt fundit. Ne të dyja ishim në këtë live, treguam historinë tënde nga momenti që ti emigrove nga Shqipëria në Amerikë, por qëllimi kryesor për të gjetur çiftin Shala Haxhi dhe Nazmi Shala nga Peja, ku ti i ke strehuar shtëpinë tënde.
kur ka qenë lufta në Kosovë në vitin 1999 dhe kërkon të rilidhësh kontaktet, të mësosh se ku ndodhen ata. Ta uroj me zemër që ata ta shikojnë këtë video, të na telefonojnë dhe ti të lidhësh me ta. Shumë faleminderit, u shpresoj të të marrin tyra, se mua s'kan ku të më gjejnë, po unë i lajmëroj jam në Boston dhe ti të vish na bësh një vizitë në Boston dhe të bash vizitojmë për kujtime që kanë shqiptarë për emigrimin, se ke shumë shqiptarë dhe ty të më presin me dashuri, sepse zëri jot është jetë njerëzish. Të falenderoj sigurisht dhe ta premtoj që do vi shumë shpejt dhe do vi aty, do takoj të gjithve. Po, të mua do vi shumë veçante, me kënaqësi. Pa tjetër. Mire dashurana, unë të them natën e mirë nga Tirana. Ditën e mirë ti, do shkoj të pi kafe në këtu, me zi e presë. Jetë të mira dhe mos haroni, të kthejni në mëmëdhe. Ju dua shqiptarë, të dua o deta je veçantë. Të falenderoj. Natën e mirë, dashur. Mirë, kemi ardhur në fund edhe për këtë live të dashurmish, ju falenderoj që qëndruat me mua deri në fund. Mos harroni të jepni komentin tuaj poshtë videos dhe këtu lart tek fotoja ime të abonojeni dhe të bëheni pjesë e kanalit tim zyrtar këtu në YouTube, Odeta Dume Mandro. Faleminderit, mirupafshim.